për të rritur ndërgjegjësimin e qytetarëve dhe institucioneve dhe për të promovuar arsimin si një drejtë e njeriut, Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka vendosur që 24 janari të jetë dita ndërkombëtare e arsimit, një ditë ku njerëzit nëpërmjet aktiviteteve të ndryshme të promovojnë bashkëpunimin global, mirëkuptimin dhe paqen përmes edukimit. Tema e këtij viti është të investojmë te njerëzit, të japim prioritet arsimit. Dhe populli shqiptar i ka dhënë gjithmonë prioritet arsimit. Sipas disa historianëve, Universiteti i parë shqiptar është themeluar në vitin 1380 në qytetin e Durrësit, por për shkak të sulmeve osmane u zhvendos në zarë të Kroacisë, ku rektor ishte John Dursaku. Më 19 janar të vitit 1732, larg vend lindjes, por me një dashuri të madhe për gjuhën, u çel Kolegji Arbëresh i Shën Adrianit. Ky kolegj shërbeu si qendër e rëndësishme arsimore dhe kulturore e arbëreshëve të Italisë. Shkolla e parë laike në vend do të ishte Mësojntoria, e cila u hap më 7 mars të vitit 1887 në Korçë. Më 10 të vitit 1909 do të çelej shkolla e parë e arsimit profesional arsimor në gjuhën shqipe, Normalia e Elbasanit. Ndërsa në vitin 1921, kryqi i kuqit të rinjve amerikan themeloi shkollën profesionale teknike shqiptare të njohur si Instituti Harry Fultz. Zyrtarisht, Shqipëria do të kishte një universitet në vitin 1957, kur u themelua Universiteti Shtetëror Shqiptar, sot Universiteti i Tiranës.